si zakonisht në fund, një temë më e lehtë, jemi shpesh kemi histori, ndonjëherë kemi kulturë, ndonjëherë kemi marrëdhënie njerëzore, në varësi të temave që në fakt lidhen në një mënyrë apo në një tjetër edhe me ngjarjet e ditës. Këtë herë kemi një intervistë me ministren maqedonase të kulturës Irena Stefoska. Ajo flet për zhvillimet kulturore, marrëdhëniet me Shqipërinë, çfarë duhet të bëjnë qeveritë e vendeve të rajonit për të financuar dhe për të buxhetuar, le të themi, më shumë kulturën në vendet respektive. Ju falenderoj për ftesën për intervistë. Më vjen mirë që kam rastin të flas për median tuaj. Përvoja nga bashkëpunimi në mes dy vendeve fqinje, shumë të afërta, sipas të gjithë parametrave. Në mes Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut, mund të them se është e shkëlqyer. Ne, të gjithë popujt në Ballkan, ndajmë trashëgimi të përbashkët kulturore dhe historike. Dëshiroj të them se ka shumë gjëra që na lidhin në këtë aspekt. Në mes Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut, gjatë viteve të kaluara, janë nënshkruar marrëveshje të ndryshme ndërshtetërore për bashkëpunim në fushën e kulturës. Marrëveshja e parë është nënshkruar që në vitin 2005. Pas kësaj marrëveshja janë nënshkruar edhe shumë marrëveshje të tjera për bashkëpunim ndërshtetëror në fushën e kulturës. Në këtë aspekt gjithashtu, janë analizuar ngjarje të ndryshme të lidhura institucionalisht. Dhe kuptohet, artistë të pavarur nga të dyja vendet kanë ardhur në vendet tona, në fushën e muzikës, të teatrit, në fushën e botimit, janë përkthyer libra në gjuhët e të dyja vendeve. Çfarë aktivitete kulturore keni ju me Shqipërinë, me Kosovën dhe me vendet e tjera të rajonit? Në këtë aspekt dëshiroj të theksoj se nëse flasim për bashkëpunim, institucional, do t'jap disa shembuj. Shumë artistë të njohur nga Shqipëria, tradicionalisht, vinë në festivalin Vera Ohrit, një nga festivalet më të vjetra ndërkombëtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Muzikant, këngëtar operistik, përveç kësaj, në festival gjithashtu ndërkombëtar, mbrëmjet strugane të poezisë, mysafir tradicional, janë miqtan, poetët nga Shqipëria. Ka shumë aktivitete, bashkëpunojnë në nivellet të shoqatave folklorike, gjithashtu, ka bashkëpunim ndërkufitar, bashkëpunojnë edhe rajonet ku gërshëtohen gjuhët e tyre. Nënkuptohet se Republika e Maqedonisë së Veriut ka lidhje të shkëlqyer dhe me Kosovën, edhe me Serbinë. Ajo që dëshiroj të theksoj është se Republika e Maqedonisë së Veriut për herë të parë në vitin 2018 u prezantua në panajirin e madh të librit në Tiranë. Ky është panajir shumë i bukur. Ndoshta ka pasur botues individual që kanë shkuar në panajir. Për herë të parë kemi marrë pjesë si shtet. Ajo që dëshiroj të theksoj në fushën e shkëmbimit kulturor, ju e dini se në manastir është muzeu i alfabetit shqip, në të cilin është kodifikuar drejtshkrimi i gjuhës shqipe. Me siguri keni qenë në muze. Nëse jo, ua rekomandoj. Më vjen mirë që në Republikën e Maqedonisë së Veriut respektohet një ngjarje madhe e rëndësishme për bashkëqytetarët e minë shqiptar, edhe këtu në vend, edhe më gjërë, nënkuptohet për fqinë tanë në rajon. Për më tepër tani do të shprehem nga një këndvështrim gjinor, feminist, me këshillin për kodifikim të gjuhës shqipe, ka kryesuar e famshmja, Parashqivi Qiliazi. Ajo dhe motra saj, kanë punuar shumë në rajon edhe në Shqipëri, për emancipimin e grave dhe të të rinjve në fillim të shekullit të 20. Ajo që mendoj se është rëndësishme të theksohet në lidhje me bashkëpunimin, është menaxhimi me rajonin e Ohrit, me trashëgimin natyrore dhe kulturore në rajonin e Ohrit. Të dyja vendet, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, e kanë për detyrë që ta menaxhojnë së bashku në patronazhin e UNESCO-s. Kjo më gëzon shumë. Do të doja që bashkëpunimi të intensifikohet ose të fillojë në nivel ekspertësh, me ekspert, specialist për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, shkëmbim, seminare, edukimi të rinjve. Ekspertëve të konservimit dhe të restaurimit, sepse mendoj se është e nevojshme, jo vetëm për rajonin e Ohrit, por për mbrojtje të trashëgimisë kulturore në të dyja vendet, të amalgamave të shtresave historike, që në Ballkanin shumë gjyrësh mua më vjen keq, që në dekadat e fundit, shtetet në rajon nuk kanë ndarë mjetet për trashëgimin kulturore. Mendoj se trashëgimia kulturore në këtë kohë moderne, të paktën në rajonet e varfra, siç janë vendet tona të varfra financiarisht, por të pasur në kulturë, këtu mendoj se duhet të punohet.